Nuk ka burrë none, e ne bir, si thotë Edi Rama, Ha, nuk ka. që mund të nale neve festën te i dashur. Ta nalin, ta nalin. Në, be, be, kush më të ta, asnjë s'un të ta nale, be, festën. O, ta nalin, Oj, ta vallaj asnjë s'un ta nale. nali. Nuk mundet hiç të ta Ta nale. nalin, ta nalin. Ta nalin. Karella ta nali. Kur apo na ke leku, mund të të nalet, ama prapë s'un të të nalet. Pse s'un nalet? Po të fkasish dhe një pi Gjermanie, pi Zvicre, të është bruda, qom dhe një lek dhe një sen, sa për festa, kështu, a merr vesh a nuk? Bash për këtë në epizod, e kina ne shoqin ton Sebajdin Ademin, Vërtet? i cili që 8 vjet më në Gradec e ka Western Unionin. Ashtu? Merë pa e ka vendos për që këto që i dun të analin e nesun në analin, paret kush don t'i qone në Gostivar Western Union, ka qel diqon 3, faktikisht një pik 3, mund ke importanja, në qendër qytetit Gostivarit. Center. Mund qendër. O si. Lokali dhe jetë qile tonën. E në është mas importanes ke sokaku ke Korza e Re, e cila qet ke xhameja e saatit ate. Dhe me thonë, Western Unioni ma i ri në Gostivar hapet tonën mund në qendër të qytetit. Kush do në que pare, me një sebeb të bëhet Western Unioni, qoni pare këndi ka fukaralliku.